Околу 40 вработени како медицински и санитарен персонал на гинеколошкиот оддел во Чаир остануваат без договори за работа. Иако се ангажирани во оваа болница повеќе од една деценија со договори за работа, од 31 декември работат без плата, бидејќи им истекоа законските рокови. Do të insistojmë që këto persona të cilët tani 10 vjet më shumë janë abuzuar nga partitë politike, këtu është BDI-a dhe LSDM, pra kanë abuzuar me këto persona që t'i mbajnë peng dhe që gjithkohës t'i lejnë pa vendimet punës. Ne treguam si qeveri që qasja jonë do t'jetë ndryshe dhe do t'investojmë në kapacitete njerëzore me qëllim që të zhvillohet shëndetësia në përputhje me standardet evropiane. Të gjithë institucionet në nivel të shtetit kanë bërë kërkesa për vazhdimin, disa prej tyre kanë bërë edhe për shtimin e kapaciteteve njerëzore, të tjerë kanë bërë për riorganizim brenda në bazë të profileve. Но дури ни министерот Али не им гарантира трајни одлуки или договори со неопределено време. Тој рече дека ќе го чекаат барањето на менаџментот на болницата за тоа колку персонал е потребен за одлуките и од тоа ќе зависат и буџетските средства предвидени од Фондот за здравство и Министерството за финансии. Jo vetëm në Çajër, në çdo institucion shtetëror, në çdo klinik, në çdo spital, ne kemi nevojë dhe do të vazhdojmë të punsojmë mjek dhe motra medicinale. Gjithashtu do të vazhdojmë me procesin e transformimit nga të punësuar me kontratë në vepër apo me kohë të caktuar në kohë të pacaktuar, pasi që mendojmë se kështu neve do të investojmë në kapacitete njerëzore në shëndetësi. Pa kapacitete njerëzore, pa mjek dhe motra medicinale, kote keni infrastrukturën, kote keni teknologjit, nëse mjekun dhe motra medicinale nuk e keni në përputhje me demografinë në shtet. Раководството на болницата Чаир вели дека официјалните барања за продолжување на работниот однос на овие вработени се испратени навремено до надлежните институции, нагласувајќи дека болницата има реална потреба од овој персонал и дека нивното отсуство директно влијае на обезбедување здравствени услуги. Во слична ситуација се соочуваат и другите здравствени установи во земјава. Вработување не е извршено ниту во Тетовската болница, иако Министерството за финансии соопшти дека одобренија се дадени уште од летото.